Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të kuroni diarenë në vetëm 2 minuta me këtë recetë të lashtë. Diareja është fenomen i zakonshëm. Shumica e njerëzve përjetojnë në të paktën një herë ose dy herë në vit episodet diarese, të cilat zhduken brenda pak ditëve. Fatmirësisht ka disa ushqime të cilat ndihmojnë individët të zvogëlojnë simptomat e diaresë. Diareja karakterizohet nga jashtëqitje më të lëngshme dhe të buta. Dhe personat me sëmundje të Crohnit ose IBS-së mund të përjetojnë diare në mënyrë të rregullt. Por cilat janë ushqimet që duhet të hani nëse keni diare? Persona me probleme të diaresë duhet të hanë ushqime të buta, sepse ushqimet komplekse dhe të djegura mund të irritojnë lëkurën. Ushqimet të buta përfshin banane, oriz i bardhë, tosti ose buka, patate të xhiera e të tjera. Por çfarë duhet të pini? Lëngjet janë vitale për të rikuperuar shenjat. Personat me diare duhet të pinë shumë ujë gjatë ditëve, pasi uji ndihmon në parandalimin e toksinave dhe në largimin e toksinave nga trupi. Përveç ujit rekomandohet të pini edhe ujë kokosi, ujë me elektrolite dhe pije sportive. Por cilat janë ushqimet që duhet i shmangni? Ushqimet që përkeqësojnë diarenë janë ushqimet djegëse, ushqimet e fërguara, ushqimet me sheqer artificial, ushqimet me shumë fibra, hudhra, qepa, fruti citrik, produktet dhjamore të tjera. Por cilat janë pijet që duhen shmangur? Pijet me kafeinë si kafeja, çaji dhe pijet freskuese mund të stimulojnë së tepërmin sistemin tretës dhe të keqësojnë simptomat. Prandaj është mirë që të shmangni pije të tilla, në mënyrë që të mos përkeqësoni gjendjen tuaj shëndetësore. Por gjithashtu, nëse keni diare të vazhdueshme dhe nuk e mbani dot nën kontroll, duhet të bëni një vizitë tek mjeku për të marrë diagnozën e duhur, në mënyrë që të parandaloni infeksionet të cilat mund të shkaktojnë diare. Diareja gjithashtu mund të evitohet edhe duke mbajtur një higjienë të pastër dhe duke bërë aktivitete të rregullta fizike, dhe mbi të gjitha duhet të ushqeni shëndetshëm dhe t'i bëni pjesë të regjimeve tuaja ushqimore këto lëndë ushqimore që ne përmendëm në këtë video. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Shumë shpesh medikamentet kundër diaresë jo vetëm që nuk janë të nevojshme, por janë edhe të bezdisshme. Megjithatë, është evidente rreziku i humbjes së sasive të mëdha të lëngjeve dhe mineraleve të rëndësishëm. Diarreja nuk është një sëmundje, por ajo është një simptomë. Ajo nënkupton kryerjen e nevojës më shpesh se 3 herë në ditë. Shumë shpesh medikamentet kundër diaresë, jo vetëm se nuk janë të nevojshme, por janë edhe të bezdisshme. Megjithatë, është evidente rreziku i humbjes së sasive të mëdha të lëngjeve dhe mineraleve të rëndësishme. Në çdo rast, kimia e trupit tuaj mund të përjetojë kolaps të vërtetë. Për këtë arsye, është e rëndësishme në veçantë dieta gjatë periudhës që zgjat diareja. Nëse jeni të prekur nga diareja, organizmi juaj humbet shumë lëngje dhe kalium. Mund të ndodhë të filloni të ndjeni të lodhur dhe të këputur. Pini shumë supa të kthjeshta, çajrat me lëndë bimore, në mënyrë që të zvendësoni shpejt lëngjet e humbura. Pektina, format e fibrës të tërheqme, të cilat gjenden në disa ushqime si molla, karota dhe orizi, mund të ndihmojnë në qetësimin e diaresë në mënyrë që absorbon ujin dhe materjet të cilat ngacmojnë zorrët. Molle bërë në rende apo karotë janë nga më recetat tradicionale për kurimin e kësaj sëmundje. Bananet po ashtu janë shumë të mira, përpos pektinës, ato përmbajnë edhe kalium, të cilën diareja e nxjerr nga organizmi. Boronicat po ashtu përmbajnë materje ushqyese të cilat ndihmojnë në qetësimin e diaresë. Në rast se diareja zgjat më shumë se 2 ditë, ose nëse vëreni gjakni jashtëqitjen tuaj, atëherë sa më parë lajmëroni mjekun, në mënyrë që të kapni shenjat e parë të ndonjë problemi serioz. Ushqimet e rekomanduara janë: pini supë dhe lëngje të kthjellta, ani ushqime të lehta me bazë ushqimesh që përmbajnë pektinë dhe komponente të kaliumit, në mënyrë që të përmirësoni gjendjen tuaj. Por si të zgjidhni problemet me diarenë nëpërmjet këtyre ilaçeve natyrale?
Purtha ose diareja është një gjendje kur kemi jashtëqitje të shpeshta. Po thuaj se në të rësi në gjendje uji dhe kur sasia ditore është mbi 300 gram. Më së shpejti fjala është për diaren akute, e cila shfaqet në personat paraprekisht krejt të shëndetshëm. Diareja akute zakonisht pasojë infeksioneve në organizëm, sidomos në organin e tretjes, e cila shfaqet në ndikimin e bakterieve të ndryshme, viruseve, kërpullave dhe parazitëve. Ky lloj infeksioneve shpesh mund të zgjasë për disa orë deri në disa ditë. Diareja është një sinjal i dhënë nga trupi, i cili përpiqet të shpëtojë sistemin nga lëndët e rrezikshme. Çfarë mund të bëni për të parandaluar sa më shpejt diarenë? Përpiquni të qëndroni larg nga kurimet e diaresë, me antilaçeve të marrë nga recetat dhe mundohuni të përgatisni zgjidhjet natyrale të cilat ndalojnë këtë problem. Lëngu i mishit të pulës ose lëngu i frutave. Lëngu i mollës ose ai i mishit të pulës mund të zvendësoj minerale dhe kriprat e humbur nga diareja. Qëndroni larg lëngut të portokallit, ananasit, domates dhe frutave ose zarzavateve të tjera, sepse acidet e tyre do të dëmtojnë zorët e infektuara nga virusi. Pini pak nga kjo lëng dhe është këshillueshme më pas të përsëriteni këtë veprim çdo gjysmore, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Përdorni oriz. Oriz i bardhë hap rrugët e kapslëkut. Konsumoni pak oriz të bardhë, të gatuar pa yndyrë, derisa t'ju kalojë diarreja. Qetësoni me çajin e kamomilit. Me anë të veçorisë së tij relaksuese, çaji i kamomilit mund të lehtësojë diarrenë. Krahas kësaj, do të lehtësojë edhe dhimbjen e barkut të shkaktuar nga diarreja. Mjalti. Janë të shumë data popujt të cilët kanë përdorur mjaltin në kurimin e diaresë. Idhni 4 lugë mjalte në një gotë me ujë të nxehtë dhe pijeni përpara se të ftohet. Mjalti është i efektshëm në kurimin e diaresë. Pini ujë me uthull. Nëse diareja është shkaktuar nga infeksione bakteriale, uthulla e mollës mund të jetë një zgjidhje e mirë për ta ndaluar atë, sepse përmban veçorinë antibiotike. Pektina e gjendur tek uthulla e mollës ndihmon në lehtësimin e spazmave të zorrëve. Pure me mollë. Pureja e mollës përmban pektinë, e cila ndihmon në rregullimin e qelizave të zorrëve. Nëse konsumoni një fetë bukë të thekur, të lyer me pure molle, do t'ju ndihmojë në përzierjen e stomakut. Përgatitini dietën bra. Kjo është një dietë e sigurt kundër diaresë, sepse përmban banane, oriz, pure molle, bukë të thekur dhe çaj. Në të njëjtën kohë do të ndihmojnë dhe do të ndjeni më të ngopur. Pini një gotë me dhallë. Edhe dhalli është një lëng i cili ndihmon pozitivisht në ndërprerjen e diaresë. Sipas indianëve, personat me diare duhet të konsumojnë nga një gotë dhallë në stomak të zbrazë të paktën 3-4 herë në ditë. Provoni çajin e zi. Lënda tanine gjendur te çaji i zi vepron mbi stresin e mukosit të zorrës. Kjo ndihmon në thithjen e lëngjeve nga trupi dhe lehtësimin e infeksioneve në zorr. Krahas kësaj, edhe boronicat apo thanat ndihmojnë në lehtësimin e diaresë. Përgatit çaj me lëkurë portokalli të freskët. Lëkura e portokallit vjen në lëvizje sistemin tretës. Hiqni lëkurën në një portokalli dhe ndajni në copa të vogla. Vendosni pjesën në një xhezve ose çajnik dhe hidhini sipër ujit të valuar. Prisni derisa të ftohet pak. Kulloheni dhe pijeni të mbërsuar në mjaltë. Diareja është një dukuri që sjell shumë sëmundje akute dhe kronike. Prandaj, suksesi i mjekimit të kësaj lidhet ngushtëm me njanimin e shkaktarit. Nga njëherë diareja kalon shpejt dhe lehtë, duke respektuar regjimin e dietës dhe përdorimin e kurës përkatëse. Vëmendje e veçantë duhet kushtuar diaresë dhe barkut të fëmijëve, sidomos atyre që janë në gji dhe gjatë verës, të cilat disa herë më shumë janë më të këqija. Marrja e lëngjeve duhet të konsiderohet si një masë e rëndësishme e mjekimit, veçanërisht në formën e çajrave bimor që përmbajnë, për shembull, mendër, kamomil, çaj kinez, mollë dhe shumë bimë të tjera dhe fruta që përmbajnë tianinë dhe pektinë. Gjithashtu, në majt të tyre gjenden gjethet e manaferës, boronicat, ithra, lule basani, rigoni, hudhra, thana, sherebeli dhe kudhumbria,
vjedhi, shega e të tjera. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.